Në bëmë dashur të shikues, në pjesën e parë të programit sotëm ja kemi dedikuar tërësisht shëndetit të vajzave dhe grave. Do të flasim për një rrisi, është pra lazeri vaginal, benefitet e lazerit vaginal dhe pra kush i nevojshëm të përdoret. Nëse në pjesën e dytë do të flasim për krizat hipertensive ose ndryshe të tensionit lartë të gjakut. Pra në dy tema mjaft interesante që juftojnë të t'indiqni pra me vëmendje. Kam kënaqësinë të kem në studio për pjesën e parë të ftuar doktoresh Ilta Bylykbashin. Doktoresh, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve për ftesën. Ju jeni pedagoge, obstetër ginekologe, keni punuar për vite vite me rall në maternitetin Mbretëresha Geraldine. Mbretëresha Geraldine. Pra kemi kënaqësinë nderim gjithë eksperiencën që ju keni akumuluar të ndani me ne, me teleshikuesit tan kudo që ata ndodhen në Shqipëri, por përmes valve satelitore të RTS-s edhe për te saj. Dhe e nis pra duke ndar me ne eksperiencën që keni në lidhje me faktin që gratë dhe vajzat shqiptare janë të hapura, vinë tek juve, lirshëm pra te ginekologët, apo ende ekzistojnë tabu, mendime ndoshta që në vendet perëndimore i ka kaluar koha, por në Shqipëri vazhdojnë të ekzistojnë. Si është situata pra me gratë? Patjetër që ne kemi bërë progrese shumë të mëdha si në çdo lloj fushë tjetër dhe në pjesën e shëndetësisë. Tashmë ka një sensibilizim shumë të madh, pikërisht fal edhe mediave pra informacionit që tashmë jepet i sakt në kohë reale. Nëse do t'i referohesha përballjes së pacienteve ndaj specialitetit tim, gjej vërtet për të përkrahur dhe për të vlerësuar faktin që gjithmonë po bëhen më të shpeshta rastet ku pacientet edhe në grup mosha më të reja vinë dhe kërkojnë dhe duan të marrin informacion. Nëse do t'i referoheshim tematikës për cilën dhe jemi së bashku sot, pa tjetër mbetet si çdo lloj ndjesie dhe koncepti tjetër mjekësor i ri, kërkon atë reflektimin nga ana jon për të dhënë informacionin e dur e para nëse do t'ishte i nevojshëm lazeri vaginal, çfarë funksioni do të kryente, a është i indikuar për çdo lloj grup moshe, dhe mbi të gjitha për të hequr ato frikrat që jo rallëherë janë të pabazuara, por jo rallëherë dhe të bazuara mbi mos informimin e duhur. Doresh atëherë po dalim pra në temë, çfarë është lazeri vaginal? Për çfarë shërben? Është sikurse tashmë terminologjia e lazerit e cila përdoret në lëkurë dhe jo vetëm, por dhe në mukoza, siç është rasti i strukturave të organeve genitale, nuk është më rrisi, por pa tjetër, pacientet sikur se bëjnë ato trajtimet për kace, të cilat janë kryesisht lidhura me grup motion, për aspektin e dukshëm, do të ishte mirë të kishe një loj sensibilizimi dhe për pjesën e mirë mbajtjes mbi të gjitha të sferës urogenitale. Them urogenitale sepse përfitimet e lazerit vaginal kanë reflektim të dukshëm edhe në ato që quhen humbjet deri diku të funksionit të traktit urinar, sidomos këtu bëhet fjalë për pacientet të cilat kanë kryer lindje në rrugë natyrale dhe deri diku është prishur ajo struktura anatomike që reflektohet dhe me një humbje të funksionit urinar, pa tjetër jo në 100%, sepse ajo do të zgjidheshe në mënyrë kirurgikale, por qoftë edhe 1% ullët e cila do të prishte cilësinë e jetës këtyre pacienteve. Një pjesë dhe dashur pa dashur u futa dhe tek target grupi, çfarë është lazeri në vetvete? Në përmjet e metimit të ju jeni, unë jam nderuar sot që jam në emisionin tuaj, jeni mjek dhe jo më mirë se ju arrinit kuptoni vlera dhe rëndësit e kësaj që unë jam duke për cjell, nga cmimi termik i një regioni që është nën mukoz, që është përgjese për ato strukturat të cilat ruajnë jo vetëm anatomin, po dhe funksionin, që janë kolagjeni, fijet elastike, fijet retikulare, fibrat muskulare, të gjitha këto në tërsi, çfarë bëjnë? I rikthejnë një farë mënyre në thonjza rinin strukturave urogenitale. Vezika urinare si një
organ tashmë i mbështetur mbi këtë strukturë, pra mbi strukturën pshikza urinare, detyrimisht nëse do të rikthehet vitaliteti i organit mbështetës që është vagina, detyrimisht do të ketë ajo reflektimet për kace. E theksoj, bëhet fjalë për ato dëmtime ose ndryshe shkarje të pshikzës urinare të cilat janë në kohë të rikuperushme, pra arrihet akoma faza që ne mund të ndërhyjmë. Në të kundërtën, fjala do të ishte e kirurgjisë. Doktoresh, kur themi lazeri vaginal, dhe ju përmendët dhe pshikzën, ndërhyjet tek vagina apo tek pshikza? Ndërhyrja është intravaginale, pra brenda në vaginë, por mos harojmë që është një organ i cili merr kontakten me dy organe shumë të rëndësishme, në pjesën e sipërme me pshikzën urinare dhe në pjesën e poshtme me zorrën e trash. Regjina më thon dhe këtë pamjen? Po, dhe kjo na e bën dhe më lehtë të identifikushëm atë të cilën unë sapo shpresha. Kjo është ajo që quhet sonda e lazerit. Sonda është patjetër në varësi të përpara se të merret vendimi për të kryer një lazer vaginal, duhet bëhet një vlerësim nga ana e ginekologut, mbi të gjitha për të vlerësuar anatominë, për të vlerësuar shkallën e dëmtimit, por mos harojmë edhe patologjitë të ndryshme të cilat mund të jenë të fshehura në ato regjione jo të dukshme shpeshherë, siç është vagina, ose ne kemi në të djathtë të ekranit të reflektuar uterusin së bashku me qafën e mitrës. Kështu që paraprakisht duhet vlerësimi nga ana e ginekologut e më pas përdorimi i lazerit nëpërmjet sondës, e cila në pjesën fillestare emeton atë lloj nxehtësie ku nën shtresat nëntë, pra jo të dukshme, jo të vizualizueshme, stimulon struktura të cilat rikthejnë vitalitetin, tonusin e vaginës dhe detyrimisht vezikës urinare e cila është mbështetur mbi të. Duke bërë këtë mënyrë, ne nuk do të kemi shqetësime që janë shumë tipike, sidomos për atë grup mosh të lindur në mënyrë natyrale, siç është pamundësia e mbajtjes së urinës, sidomos gjatë periudhës së sforcimit, efortit, palestrës, ngritjes së peshave. Pra, bëhet fjalë për atë që quhet inkontinenca urinare? Inkontinenca urinare, jo rallëherë dhe me një term paksa më të thjeshtë se ka, që quhet stresi urinar. Pra, pamjaftueshmëria, pamundësia e mbajtjes së urinës gjatë një stresi ose një eforti fizik. Doktoresh, kush pra cila grup mosh preket më shumë nga kjo pamundësia e mbajtjes së urinës? Doktor Iliri, është shumë individuale kjo gjë. Jo detyrimisht pacientet, target grupi është ai grup që detyrimisht do të ketë lindur, sepse të gjithë ne e dimë që elasticiteti dhe funksioni i lëkurës, mukozës dhe organeve tona është shumë edhe gjenetike, është shumë edhe individuale, mënyra se si ushqemi, mënyra se si ne raca, përqasja që bëjmë në jetën e përditshme, që do të thotë, jo rallëherë dhe subjekte më të reja, lindjet bëhen në subjekte të reja, po flas edhe në subjekte më të reja se sa periudha. Pra gra që jo domosdoshmërisht kanë lindur. Janë nështruar lindjeve natyrale. Kanë qenë 7 vjet kanë lindur. Një grup tjetër do të ishte pikërisht periudha e perimenopauzës, që ne i themi që është ajo periudha e gjatë që biologjikisht fillon mbas të 40-tave dhe vazhdon, instalohet plus minus 48, 50, 51 dhe mund të vazhdoj dhe për shumë vite më pas. Kjo është një periudhë shumë e mirë ku lazeri vaginal ka gjetur aplikim dhe çfar, shqetësime të tipit diskomfort, para ati, probleme infektive, rënje, tharje, të cilat duken si çështje më shumë se sa probleme, por në të vetvete prishin cilësinë e jetës një gruaje. Duke llogaritur periudha e perimenopauzës, është një periudhë e gjatë, jo pak, po 10 vjetë, për të mos llogaritur vitet që na presin më pas. Një grup tjetër do të ishin ato që kishin mësuar dëmtime të ndryshme të rrugëve të poshme, që mund të jenë për arsye dhe shkaqe të ndryshme. Rëndësia e lazerit është jo vetëm të parandalojmë deri diku progredimin, përparimin e problemit, ose të korrigjojmë ai sa mundim, që mos të çojmë drejt zgjidhjeve që jo rallëherë janë dhe invalidizuese për pacientët siç janë ndërhyrjet e kategorive të ndryshme, varësi të gradave të ndryshme, por edhe për ta futur në konceptin e mirëmbajtjes. Në fund fundit ne e dimë që me kalimin e moshës përpjekjet e forta, sforcimet tona për të mirëmbajtur ose për të ulur tempin e plakjes janë më të mëdha. Kështu që
lazeri vaginal nuk do të ishte vetëm një trajtues i mirë, po dhe një mirëmbajtës i mirë, në mënyrë që më pas mos përballemi me situata që vërtet thash drejt ndërhyrjeve kirurgjikale që do të kishin efekte invalidizuese, sidomos për grupin e moshës që mbas 50-60 vjeçave nuk është kaq e këndshme ndërhyrja, sepse dhe riabilitimi do të ishte shumë i ngadalë dhe shumë i vështirë. Doktoresh, pra nuk mund ta konsiderojmë thjesht një ndërhyrje mjekësore, por mund të konsiderohet dhe estetike? Procedura e lazerit nuk është as pak ose do të themi lehtësisht invazive. Mm-hmm. Ajo që përjeton pacientja dhe do të mirë që ma bëtë këtë pyetje dhe për të, se ndoshta ky është elementi që pacientët i mban larg, po, larg nesh. Jo, pa qëllim nisëm bisedën duke pyetur a ekzistojnë tema, ide që janë ende tabu në Shqipëri. Sigurisht, kjo besoj është një nga këto, besoj disa na teleshikuesi që na kanë dëgjuar kanë thënë estetika tani këtu në këtë emision mjekësor. Jo, po dhe frikrat çfarë do të sjellë se dakord fytyra, lëkura, durojmë. Por kur bëhet fjalë për inde më fragile, më sensitive siç është edhe mukoza vaginale, pastaj duhet të mendohemi dy herë. Dhe këtë po thoja, është lehtësisht invazive, madje shumë individuale dhe perceptimi gjatë procedurës. Procedura nuk zgjat më shumë se 10-15 minuta duke llogaritur kohën dhe asaj që unë ndjek gjatë procedurës, pra unë pyes pacientin, nëse pacienti më reflekton një shqetësim të vogël, unë detyrimisht duhet ta ndërpres një moment për ta rikthyer sërish. E gjitha kjo në total nuk i kalon 15-20 minutat. Kush janë ndjesitë, diskomforti, paratia, ndjesia e një lloj ngrohtësie absolutisht të tolerueshme, dhe ato që quhen krampet, pra ato sforcimet muskulare që janë shumë momentale. E theksoj, kjo mund të ndodhi në procedurat e para, pra në seancat e para, gati në seancën e parë. Më pas, duke folë me pacientit, duke kuptuar pacientit që ato nuk janë dhimbje patologjike të mirëfillta, po janë fiziologjike, pra janë reagime që bën mukoza ndrajt stimulit përkatës, kthehet gati e pa përfillshme nga ana e pacientit, gjë që unë e shoh dhe në përballjen që bëj në seancën e dytë ose në seancën e tretë me pacientin. Koha e rikuperimit është i menjëhershëm, pra pacientja mbasi del nga seanca mund të vazhdojë jetën normale, i vetmi kufizim duhet jetë mungesa e marrëdhënies, pra e kontaktit brenda 48 orëve të para, në varësi të rastit, pra preferoj të jem paksa më e kujdesshme në këtë dhe do të sugjeroja ndoshta 4-5 ditëshin e parë e më pas gjithçka rikthehet normalitet, gati harrohet që është kryer kjo procedurë. Sa seanca duhen bërë, doktor? Në varësi të problematikës, mund fillohet nga 2-3 seanca, të cilat në harqe kohore duhet kenë një distancë prej 5 javësh, pra çdo 5 javë të bëhet një seancë kujtese. Pa tjetër, kjo do kërkoj monitorim nga ana e mjekut më shumë për të parë benefitet dhe për të kuptuar logikën vazhdim nëse do të ketë nevojë për seancat vazhdushme dhe mund të bëhet një ri kujtes një herë në vit. Është ajo që tham që dakord e realizuam, por duhet dhe ta ruajmë dhe ta mirëmbajmë këtë gjë në mënyrë që të mos, që të në fund fundit mos ketë shkuar dëm ajo që ne e bëm. Doktoresh, përveç pjesës korrigjimit anatomik të brendshëm, përfitime estetike nga pamja jashtme ka? Lazeri i vaginës ka disa sonda dhe dy prej tyre kanë ndikim dhe në pjesën e estetike, në pjesën e jashtme. Një është rimodelimi i labjeve dhe dyta është ajo që i kthen në një farë mënyre e rinjallë në një farë mënyre, bën më të re imazhin, bën një lloj zbardhje të atij regjioni, që patjetër si çdo pjesë tjetër e lëkurës, me kalimin e moshës fillon dhe ka ato pigmentimet përkatëse. Patjetër një lazer që kryen një funksion bashkëshoqëruar me një lazer që sjell estetik, pra 2-në-1, do të ishte vërtet ajo e duhura. Ne dim shumë mirë që ne ndihemi mirë dhe nga fjala. Ne ndihemi mirë kur shohim, pra gjërat e dukshme që na japin dhe na lënë të kuptojmë që diçka po përmirësohet, diçka është mirë. Kjo ka dhe ndikim psikologjik tek pacientja. Në këndvështrimin tim, pasaj kjo është në varësi të kërkesës që paraqet pacientin në praktikën klinike. Keni pasur raste pacientësh që
e kanë lënë thamë për shkak të frikrave, për agjykimeve të tjera, e kanë lënë situatën të avancojë, të ketë probleme të vazhdueshme dhe ku kanë ardhur te ju dhe kanë provuar këtë si metodë, pasaj kanë mbetur aq të kënaqura sa ju kanë falendëruar e tjerë. Pra, ka raste të tilla që i kanë ndryshuar jeta thjesht se kanë marrë guximin të bëjnë një trajtim të tillë, siç është ai i lazerit vaginal. Problematikat janë dy. E para, jo rallëherë pacientët që vinë tek unë janë pacientët të cilat kanë një referencë nga një shoqe, nga një mike, nga një afër me cila në një farë mënyrë e ka parë pozitive. Pra që këtu përballja nuk është me ndjesinë e parandalimit të diçkaje. Jo rallëherë pacientët kur vinë tek ne kanë një gradë të avancuar dhe ndoshta këtu është detyra jonë për të kuptuar nëse kjo paciente e ritheksoj është ai target grupi që përfiton nga lazeri. Të kuptojmë i drejt, lazeri sjell funksionin e gradave deri diku primare, pra jo grada të cilat detyrimisht shkarjet masive kërkojnë jo vetëm ndërhyrje kirurgjikale, por shpeshherë ajo ndërhyrje do edhe një teknik të mirëfillt operatore. Por disa nga rastet, ato që më kanë reflektuar, se ne duhet dim që pacientet tashmë nuk janë thjesht nënat, nuk janë më, tash janë pacientet cilat frekuentojnë palestrat. Për shembull, elementet që më janë reflektuar janë që deri dje palestra ishte shumë e kufizuar, gjatë orarit një palestre duhet të drejtohesha në tualet, tani jam okay. Po nuk mbante dot urinën, më thonë thjesht. Kështu që këto janë reflektimet mirëfillta. Ajo që duhet theksoj është që kërkon një kohë caktuar për të parë benefite optimale dhe maksimale, që zakonisht ato janë 4-5 deri në 6 muaj. Pra jo që me seancën e parë. Reflektimi është, unë e vlerësoj gjithmonë nga 1-10, por atë 10-ën unë në vetvete e kërkoj atëre kur është vënë kriteri dur që ajo është pacientja e dur për të bërë lazerin dhe mbi të gjitha duke i dhënë kohën e dur pacientes dhe rastit për të fituar benefitin ose për të përftuar benefitin maksimal. Kërështë që ta ritheksojmë dhe njëherë mesajin, cilat janë gratë që do të përfitoni më së shumëti në kjo metodë, pra në lazeri vaginal? Kryesisht pacientet të cilat kanë probleme urinare, si pamundësia e mbajtjes urinës e theksoj kryesisht në problemet në sforcime, pra janë pacientet të cilat kanë kryer kryesisht lindjet natyrale, pavarësisht numrit, sepse ajo është shumë individuale, mund të jetë me numër edhe një grua që ka bërë një lindje, edhe një grua që ka bërë mbi 2-3 lindje. Një target tjetër shumë i mirë janë pacientet në perimenopauz. Të parandalosh është më mirë se sa të kurosh, ne kemi apostulat këtë në mjekët. Kur themi perimenopauz, mosha është sërish individuale, po kryesisht mbas moshës 40. Dhe të gjitha ato pacientet të cilat për të qenë rahat me veten duan të kenë edhe reflektimin estetik në të gjithë trupin e tyre, pse jo edhe në pjesën urogenitale. Mi pasur të pacientë në moshë 3, doktoresh? Unë jam shumë refraktare në këtë pjesë, jam refraktare me ndjesinë që nëse mua do të mvinte një subjekt i ri dhe do të kërkonte me të drejtën e saj ndryshimin nga ana estetike, në radhë të parë mos dëmtojmë e pastaj ta bëjmë ashtu siç duhet. Në përgjithësi pacientet janë në momentin që krijohet besimi, janë pacientet të cilat kuptojnë dhe arsyetojnë me të njëjtën linjë me mjekun që i referon rastin. Subjekte të reja janë kryesisht subjekte të cilat insistojnë drejt estetikës. Ne jemi të detyruar ta respektojmë të pjesë, po patjetër duke futur dhe logjikën e shëndetshme që a duhet bër, pse duhet bër dhe kush do të jetë imazhi përfundimtar në mënyrë që pacientja kur vjen për pjesën estetike është edhe më e ndjeshme sepse kërkon gati idealen. Doktoresh, prapë ritheksojmë sa mesazhe, që të jemi sa më të qartë dhe sa më bindës për teleshikuesat që po na ndjekin. Kur flasim për lazerin, duket pak si gjë e frikshme, sidomos për zona delikate të trupit. Ju thatë që nuk është as pak invaziv, nuk shkakton dhimbje, po periudha pas, përveç asaj këshillë që dhatë për marrëdhënie seksuale, ndonjë kujdes tjetër duhet pas?
duhet nëse merret vendimi për të bërë lazerin në një pacient e cila ka bërë një përballje paraprake me ginekologun, që do të thotë ka përjashtuar problemet infeksioze, ka përjashtuar patologjitë e qafës mitrës, të vaginës ose të pjesës së jashme, lazeri është lehtësisht invaziv dhe them këtë lehtësisht e bindur që ata që reflektojnë ato simptomat e para atis janë shumë të pakta, është shumë nga rasti në rast, dhe vazhdimi është as pak i dhimbshëm dhe as pak traumatizues. Monitorimi bëhet për një qëllim të vetëm për të kuptuar cilat do t'jenë, sa do t'jetë numri seancave që do të pasojnë seancat primare, që zakonisht janë 2 deri në 3 për të parë vërtet benefitet të dukshme. Cila ka qenë mosha më e madhe e pacientes që ka bërë një ndërhyrje të tillë? Pa dashur, duhet të ruajmë deri diku dhe etikën profesionale, por sikurse dhe ndërhyrjet që bëhen në fytyrë, vjen një moment që lëkura e organizmit nuk reagon më çfarë do të bëjmë stimulimin. Por mosha që kam të kujtesë në fundit është tek 58-at. 58-at. Mund ta bëjmë më të mëdha se kaq? Në varësi, thash, kjo është shumë individuale dhe gjenetike, por në varësi se si do të reagonte, unë preferoj në këtë grup mosh, pra pa e kaluar moshën 60, sepse deri në atë mosh vërtet ne presim që ato indet nën mukos të kenë akoma aftësinë për të prodhuar dhe për të stimuluar. Duhet vinë të drejtohen të ginekologu, si funksionon, dhe më thënë, si vendoset se kush ka nevoj për të bërë një trajtim të tjerë? Kjo është vërtet pytje e vlefshme. Pa tjetër, jo, një pacient e cila vjen dhe të thotë kërkoj lazerin, është objekti një lazerit vaginal. Radha parë do të vlerësohet anamneza, historie e ullësishme, kush e ka sjell problemin deri aty, në rastin konkret inkontinencës urinare, e dyta të bëjmë vlerësimin ginekologjik, e theksojë shumë e rëndësishme ky element, jo vetëm për të kuptuar gradën e shkarjes, por mbi të gjitha për të parandaluar nxitje termike, jo rallëherë stimulojmë patologji të fsheta në brëndësi. Dhe thash, qëllimi kryesor është të mos dëmtojmë e më pas të bëjmë atë më të mirën që duhet për pacientën. Kështu që patjetër një përballje paraprake me ginekologun përpara se të merret vendimi duhet jetë mjeku dhe jo pacientja deri diku që të vendosë nëse është objekt dhe duhet ta krye, gjithmonë flasë për lazerin vaginal që kryen funksion. Për atë estetik dhe a i kërkon një vlerësim, vlerësimi mund tjetë nga ginekologu, për dërsa a i përket sferës tonë, sferës riprodhuse, jo rallëherë dhe nga dermatologët, kurse kryerja e procedurës do të ishte mjaftueshme nga një personel mjekësor. Një personel mjekësor i cili njeh mirë anatominë dhe di mirë të orientohet gjatë procedurës lazerit. Pasur rast të abuzimit, doktoresh, që personel jo kualifikuar mjekësor të këtë marrë përsipër të bëjë trajtime të tjera? Me sa di unë jo, po këto janë reflektime personale. Pa gjithmonë duhet besuar dhe drejtuar të profesionistët? Me sa di unë ka egzistuar dhe vazhdo në egziston një loj bashkëpunimi shumë i fort midis dermoestetikës dhe ginekologjisë, kur merët vendimi që mjekja dermatologe të realizoj këtë loj procedure nën prezencën e ginekologës, që në rastin konkret shërbem vetëm për të kuptuar dhe për të përcaktuar atë protokollin që duhet ndjekur në rastet e lazerit, pra sa seancat duhet tjenë, ndoshta përzgjedhja e frekuencave që duhet përdoren, numri dhe sa do tjetë periudha nga lazeri, pra nga seanca në seancë. Doktoresh, më pritëm në fund të intervizës së bashku, unë do doja një mesazh të fundit për teleshikueset, pra të pjesa barierave, tabuve që folëm dhe më parë, keni ndonjë gjë për t'i thënë? Si në çdo lloj fushë që tashmë po bëhen progrese të mëdha, lazeri vaginal ka vite që është futur në botë. Pa tjetër, ne ende jemi pa tradit, e kur them pa tradit për pacientin e pa tradit dhe ridiku dhe për ne mjekët të cilët është rastjer, është eksperienca që të nxjerr në konkluzionet për kanse, por të pak të një vlerësim ginekologjik pashkuar drejt asaj fjales përfundimtare që është kirurgia, unë do të tiftoja pacientet
të vinin dhe ta kryenin këtë në radhë për veten e tyre dhe patjetër dhe për të shfuqizuar gjithë këto frikrat dhe taburat të cilat do të eliminoheshin vetëm në një mënyrë duke u përballur me mjekun specialist. Ju falenderoj për të gjithë këshillat, informacionet, mesazhet që dhatë. Sot ju presim në intervista të tjera së bashku. Me kënaqësi. Faleminderit. Dashur shikues, do bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare dhe do të vazhdojmë flasim në pjesën e dytë për krizat hipertensive ose ndryshe të tensionit lart gjakut. Shihemi vetëm pas pak.